dëshira për të goditur më fort në të ardhmen në raport me marrjen e pushtetit më të madh, kryeministror e kështu me radhë, ose të rëndësishëm në Shqipëri. Që do të me Dursi, vjen në studio Igli Cara, i cili, përshëndetje Igli, i cili do të konkuroj në zgjedhjet e ardhme për pozicionin e kryetarit të bashkisë të qytetit të Dursit. Shumë interesante është, po? Po, interesante për të njështë. Atere, kam disa pytje për ty. Keni konstatuar sa përqind e publiku të Dursit e keni ju me vete, për shumë për të kundështuar Marinën, pra ndryshim, denaturimin, ndryshimin e portit, dërtimin e Porto Romanos, ndryshe, si me thënë, tjetërsimin e qytetit Dursit, do kësha thënë unë. Keni ju një sondazh të besushëm që në këtë teritor që quhet Durrës, sa njerëz kanë ndjeshmëri A për të kuptuar, B për të reaguar me votë? Andaj, së pare të falenderoj që nisi pikërisht me këtë pyetje, se normalisht porti Durrësit është shumë rëndësishëm për dursakët. Është një simbioz që në histori që ku është krijuar qyteti Durrësit. Dhe kjo është një temë shumë e ndjeshme. Por në çështë do të përgjigjem në mënyrë direkte, do të thoja që sondazhi i ka ndryshuar dhe ka shkuar pikërisht në drejtimin e asaj që thotë që dursakët kanë kuptuar që kjo është një aferë e madhe dhe nuk e pranojnë. Shumica dërmuese. Në fillim e thënë të drejtën, projekti i Ramës tronditi të gjithë Shqipërinë dhe dursakët, pse jo, duke parë projektin në 3D. Por dal nga dal, fal medjave, fal njerëzve specialistë të kësaj fushe, fal dhe politikës dhe gjithë aktorëve, pa përjashtim, më së fundi u bë qartë që ky ishte një projekt i cili ishte në dëm të qytetit dhe jo vetëm dëm të qytetit, por dhe të gjithë shqiptarëve. Nëse do të lejoni, do t'ju jap shkurt për shqiptarët dhe për qytetin e Durrësit. Çfarë dua të them? Është një projekt i gjithë. Cili është dallimi esencial midis ne të dyve tani? Un ka filluar të bërtas. Kurse ti friske shtruar dhe but. Në përgjithësi kënë të sakët. Të komplimentoj në përgjithësi kënë të sakët. Që ma bë argumentimin të më të në që se dhe e kapim në planin komptarët, porti Durrës është një port komptarë dhe rejonale, është një port i rëndësishëm dhe bëtë gjitha para se të mërë mendimet të tila duhet bërë një studim fizibiliteti, qëfar japim dhe qëfar marim. Dhe në këtë kuptim do të thoja që nuk mundet dot që të pezullojmë punën e një porti kaq të rëndësishëm, ku tash nuk është vetëm për gjithë Shqipërinë, ku janë afërsisht 90% e mallrave tregtare që jone dalin, por është edhe për gjithë rajonin. Në këtë moment që të marrësh një vendim të tillë, duhet një studim eksaktësisht ekonomik, por duhet të kemi edhe miratimin e NATO-s, sepse jemi vend antar NATO-s, por me gjitha duhet të kemi edhe miratimin e vendeve të Bashkimit Evropian, sepse përderisa themi që po shkojmë drejt Bashkimit Evropian, duhet ato kanë dhe ca rregulla, sepse nuk është Bashkimi Evropian si Shqipëria që tek kryeministët të bën diçka. Dhe rregulli i parë është që para se të bësh diçka, mbi të gjitha duhet ta kalosh dhe në gar. Megjithatë, këto janë argumenta që janë thënë shpesh dhe unë do të dal pikërisht për atë që është për qytetin e Durrësit. Çfarë do të themi për qytetin e Durrësit? Porti është historik dhe një farë mënyrë ka jetuar me qytetin dhe kur e them këtë nuk është thjesht janë vendosur afër, por kanë qenë një ardhur për qytetin e Durrësit gjatë gjithë kohës. Po po marr një moment sikur dhe të gjithë ne me thënë edhe unë vet, nuk jam kundër Marinës si Marinë detare. Por duhet të thënë që tani më kanë dalë faktet që fjala Marinë detare është vetëm maja e icebergut. Sepse të gjithë e dim që komplet total vlera 2.1 miliard euro, vetëm 1% është e vlerës marinës. E gjithë pjesa tjetër është ndërtim. Pra, e thënë ndryshe, me plot gojën them, jam pro një marine detare, dhe ndofta pse jo, të aspostojmë dhe portin tregtar diku dhe të bëhet, që ta bëjmë marine detare dhe të aksesueshme për turizëm. Por në asnjë rast, në asnjë moment nuk do të isha dakord, jo unë, por të gjithë specialistët që këtë, por të ndurë se të aktejmë vetëm e vetëm për ndërtime. Dhe kujt një subjekti që është i cili mik i Ramës tani më i deklaruar. Të dalim pak dhe ke llogari ekonomike, se dursakët në fakt, po edhe gjithë shqiptarët, kanë qenë futim dhe të llogari ekonomike, se gjithë të gjëra që ne themi është dhe punë financash, apo jo. Çfarë ka bërë Rama? Rama thotë që do të investojë 2.1 miliard euro alabar, por faktet dolën që nuk do të investojë 2.1. Ato filluan shitje dhe normalisht po tregon që Alabar jo vetëm nuk po investon, po përmer lekët e shqiptarve, po investon, pa filluar punë dhe pse jo, do t'i eksportoj jashtë. Mos harrojmë që ka deklaruar një vlerë 80 milion euro dhe 80 mbrapa. Po të bëj një llogari ndryshe. Ka falur, dhe këtë do e them shpesh, se duke qenë se janë dhe kandidati bashkisë Durrësit duhet të thotë diçka. Për çdo ndërtim që bëhesh bërë në Durrës, është një taksë infrastrukture që quhet që është 8% për ndërtim në shitje. Dhe 3% taksa e strehimit. 11% e 2.1 miliard euro janë 231 milion euro. E përkthyer
për 100.000 votues që votojnë zakonisht Durrës, pra janë 2.300 euro që janë marrë çdo votuesin Durrës dhe janë falur arabit. Thënë shqip, të dalë dikush ma kundërshtojë. Dhe çfarë ndodh? Dhe pyetja është, po me ç'të drejt më zotë kryeministër, pavarësisht se të është dar mandati, mund të marrësh lekët e qytetit tim? Kur të gjithë ndërtimet që janë bërë në Durrës, në gjirin e Durrësit, që janë shumë më tepër se 2 miliardë euro, por edhe në Ishën dhe kudo, ti ke marrë çdo ndërtuesi, taksën e infrastrukturës dhe taksën e strehimit. Me ç'të drejt pikërisht ke miku jot Alabar, 231 milion euro janë shumë atë për qytetin e Durrësit. Janë minimumi 10 vjet investime të rëndësishme. Pra, jo, ma le se shumë rëndësishme. Okay, qytetarët, këtë duhet ta kuptojnë. Jo, vetëm një sekond. Sa ishte shifra? Cila shifër? Shifra që shifra shifra 2000 sa që është falur nga secili njeri. 231 milion euro. Jo, shifra që çdo njeri në Durrës fal. Durrës paga shumë votojnë 100.000 votues. Okay. Pra këtyre 100.000 votuesve, okay, po të pjestojnë janë 2300 euro. 2300 euro. Çdo votues socialistët e Durrësit kanë shumë dëshirë të falin 2300 euro të individuale të tyre base. Këtë e përmenda si argument ekonomik. Qartë, sepse, më falë të lutëm, sepse gradualisht jam i detyruar të vi, pra, të vini një pyetje tjetër. Për mua, shqetësimi ytë është shqetësim bindës, dhe sikur të mos ishte të mos dëshmërisht i vërtet, se janë dy narrativa, narrativa e kryeministrit dhe narrativa e atyre që e kundërshtojnë, dhe njeriu i zakonshëm dëshiron të dëgjoj të dyja. Në këtë rast, kam një pyetje, ti e ke diskutuar, unë kam parë intervistën me Sonilën, të më thënë, në total, në të gjitha këndvështrimet, dhe unë e di shumë mirë qarë si e ke skanuar ti situatën financiare dhe jo vetëm me portin e Durrësit dhe mundësit për të ndryshuar. Problemi që kam unë në fakt, Igli, është pamundësia e mesajit për të mbritur në sy dhe në vesh. Një shqetësim i marrëdhënieve publike. Publike, okay. Ju po përballeni me personazhe shumë të diskutuar në qytetin e Durrësit, dako për shumë, dhe? Është folur nga opozita, ose nga njerëzit, e kanë sharë, e kanë kërdisur, duke kanë ndodhur aty që kanë ndodhur, nuk u konfirmua kur, nuk shkoj kur në gjyqe, historira të kësaj natyre. Si e mendoni ju, ose më sakt, jeni ju, mendoni që e vërteta juaj, do tjetë e mjaftushme për qënë bindëse? Kam një shqetësim për këtë. Jo, unë besoj që është mjaftueshme, se është e vërteta gjithmonë triumfon. Ky është mendimi im, sepse kjo është e vërtetë. Dhe unë mendoj që nuk është vetëm kjo arsye që gara e 14 majit duhet të jetë triumfuese. Janë dhe shumë arsye të tjera, por që mos tikim nga porti dhe të vazhdojmë më mbrapa. Tek pjesa e portit është shumë shqetësuese edhe pjesa që ka bërë bashkia Durrësit. Pas të infizibiliteti me një si thua pa mbledhur grupet e interesit, ka marrë një vendim që kjo dhe. Nuk kemi një zë, qoftë edhe zë që një mendim kundër. Është e pa mundër një qytet, qoftë brenda një majorance, të jenë gjithë kaq të shurdhët, përballë një vjedhje të tillë. Sepse unë do të thoja ndryshe, po me çdo drejtë neve duhet bëjmë të diferencë të madhe. E theksoj fort këtë. Gjithë investimet që janë bërë në Durrës kanë paguar taksat për bashkin. Dhe bashkia është një institucion i pavarur. Dhe në moment që është i pavarur, jeton pikërisht me këto taksa. Në qoftë se dikush vjen dhe me tagrin e kryeministit, pushtetit të fortit, ja heq qytetit, atëherë kjo është e padrejtë. Dhe është çdo qytetar, qoftë ky edhe socialist, duhet të reagojë sepse janë lekët e tij. Me 231 milion euro, ne do kishim një qytet totalisht ndryshe, një qytet në cilët do hiqshim shumë hallet të qytetarëve të Durrësit. Sot qyteti i Durrësit është në hall. Është në hall të plot, sepse qyteti është rritur shumë, kuptohet që dhe problemet janë të shumta. Dhe që të heqet gjithë këtë mundësi ekonomike është shumë. Po mos kalojmë, ju cekët dhe një pyetje tjetër. Cekët për portin e ri në Port Romane, po nuk mbaron me kaq e keqja që po i bëjnë. Mirë që i merr këtë tokën që bën afërsisht sipas serviset monitor 3 miliardë euro. Mirë që i po i heqë taksa 231 milion euro. Mirë që të gjitha ndërtimet që bëhen shkojnë për benefitet e miqve tuaj. Po këtë portin e ri në Port Romano, pse duhet ta bëjmë përsëri shqiptarët lekët tona? Sepse drejtori i portit deklaroi vetë që porti i Durrësit këtë vit ka fituar 2 milionë euro. Por nëse ai porti atje kushton ka 400 milionë euro, atëherë duhet 200 vite të tëra që unë të laj vetëm kredin që do marrin shqiptarët. Pra, nuk mjafton borxhi publik që ka shkuar 107%, po duhet marrin vetë ca borxhe, me që ne kemi falur miqve Tramës tokën e Durrësit. Të thash, nuk jam kundër marinës, e theksoj prap, do mbërqehet një port turistik dhe më thon drejtën në kohën ton e mendonim shpesh ku ishin pushtet, se edhe ku ishin karburante depozitat në kohën ton. Edhe ligji Nanus, me thonë të dhe 2003 ishe i plot,
sepse kur kujt nuk i sa pavarësisht se ishte kryeminist ose socialist, nuk i kishte shkuar mendja në këtë lloj perversiteti, nuk shkon mendja që mund të falësh një tokë publike, një pasuri të tillë dhe të ia fjalësh imiku. Pra, e gjithë të tëra, un besoj që kjo tani më është bërë një gjë që çdo qytetar e Durrësit e din mirë që kjo nuk i vjen në ndim qytetit, i vjen në ndim vetëm Ramës. Kthehemi pak tek gara. Përpara se të të bëj pyetjen, shqetësimi i diskutuar Partinë Demokratike sot, ngjarjet me numrat, një kalon andej, pastaj një kalon këtej, kur kalon andej dhe ndryshon ena lidh se ndodh një ngjarje, nxirren katër veta, domethënë janë tani më është bër një diskutim numrash dhe është bër jashtëzakonisht shumë i shëmtuar. Janë demokratët e Durrësit igli të bashkuar? Kjo është pyetja, se me thënë të drejtën, nëse do të mpyesë se çfarë po ndodh në grupin parlamentar, unë do të devijoja. Sepse me thënë të drejtën, një çështje që tani unë jam në pozicion tjetër dhe ndofta për të qenë sinqert, më intereson qyteti i Durrësit në këtë moment mbi të gjitha. Dhe unë besoj që demokratët dhe kushdo që është cilido qytetar i Durrësit që jeton Durrës, që është në opozitë me këtë bashki dhe me këtë qeveri, besoj që duhet të jetë bashkë në këtë garë. Demokratët, konkretisht, në mendimin tim, unë kam kontaktuar që të gjithë, pa përjashtim, dhe ato që për arsye të ndryshme me datë 6 mars, që duhet të jetë një datë që duhet harruar sa më shpejt nga demokratët, data 6 mars e kaluar, unë besoj që jemi bashkë. Durrësi do të bëjë ndoshta diferencën duke treguar që është një qytet i cili mbi të gjitha përpara interesave personale vend interesin e qytetit. Se interesi i qytetit është mbi të gjitha, sepse ande siç kaloi një vit shpejt nga 6 marsi, do të kalojë edhe vite tjera. E kemi detyrim ndaj qytetarëve të Durrësit që në këtë moment jemi bashkë. Nuk na falet më duke treguar që e ka fajin ky person apo ai person. Qyteti vuan dhe ne duhet të jemi aty. Është mision për gjithë. Beteja për Durrësin, beteja për Tiranën, janë pjesë të një beteje të madhe për hir të vërtetës. Ballafaqimi që ne kemi sot me një, edhe kur lexohet nga jashtë, edhe kur lexohet nga brenda, ka një shqetësim që njerëzit ndoshta mendojnë në Shqipëri, jo vetëm opozitarët, po edhe socialistët që duan të japin 2300 euro me gëzim për liderin e tyre, të Durrësit po flas, mendohet që kjo majorancë e ka arrogancën aq të madhe edhe kundrejt korrupsionit me presh në duar, tani më të dallueshme, sa të krijon një shqetësim gati shqetësim substancial të lirive të drejtave të njeriu, thua, a lëviz ky ndërtim monolit që praktikisht peshon mbi shpatullat tona? Ti je në garë, për një qytet jashtëzakonisht të rëndësishëm, i cili është një qytet shumë interesant, me natyra njerëzore shumë të çuditshme, si më thënë gati pak të mefshta, mos them të tërhequra, apo elegante mbase, po nuk di, pak të çuditshme, si më thënë, ha? Për dosarët nuk pranoj asnjë fjalë negative. Jo, absolutisht jo negative. Negative ose çode kështu. Absolutisht negative, jo. Por pak rafshist do kisha thënë, që jam që kalon ngjarja në natyrshëm. Durrësi, qyteti dashur shumë për ne, i keni kuptuar pikat e dobta të këtij regjimi igli në këtë garë? Atëherë do ta nis aty ku e filluat. Normalisht thatë për gjithë korrupsionet e gjitha. Unë mendoj që sot ne jemi në një demokraci fake, falso, një demokraci që nuk ekziston. Dhe shpeshherë demokracitë falso janë më të këqija se diktaturat. Çfarë dua të them me këtë? Dua të them që në këtë moment ndodh një moment të cilin të gjithë duhet të jemi kundër këtij fenomeni. Çfarë ka ndodhur duke lidhur pikërisht prapë me Durrësin? Se kam qejf çdo gjë ta lidh me Durrësin. Po natyrisht. Pamërsisht se ju më çuat në Tiranë pak ke Belindi, unë përsëri po edhe Belindi ndota hyn si pushtet lokal, me që është kandidat dhe juroj fitore. Atëherë çfarë ndodh? Rama sot është de facto si diktator. Pamërsisht se është demokraci siç e thash falso. Pse them? Çfarë ka bërë pikërisht me qytetin e Durrësit? Fakti që ai ka marrë gjithë pushtetet, ka ndërhyrë edhe tek pushteti vendor. Sa do të thënë, në pushtetin vendor, ai shkon deri aty sa që ja merr me ligj të gjitha, i merr dhe ato lekët që tash. I merr dhe ujësjellsin e Durrësit. I merr dhe gjykatën e apelit e çon Tiranë. I merr dhe lejet e plazhit i bën me jell Benia në Tiranë. I merr dhe lejet e ndërtimit që është kompetencë e bashkisë i bën ai në Tiranë. Ka një VKM
që nuk e zbatoi planin rregullues të 2013-s që thotë për çdo gjë që ndërtohet në qytetin e Durrësit, 1.5 kilometra nga bregu është drejtë e tillë. Por nëse ne ecemi 1.5 kilometra, i bie de facto që çdo leje që jepet, qoftë për të rregulluar diçka, duhet marrim leje në Tiranë. Dhe maksimumi në zonat kur ka rindërtimi jepet deri në 250 metra. Për ndërhyrje e këtij njeriu, në pushtetin vendor, siç ka ndërhyrë edhe tek ju, siç e keni parë në media, siç ka ndërhyrë në gjykata, është e ka kaluar gjithë kufit. Prandaj, un pavarësisht se këto janë zgjedhje lokale dhe janë zgjedhje administrative, njerëzit duhet të kuptojnë që këtë radhë pavarësisht se ne japim ndonjë gjyrim politik, se edhe politik ka brenda, por mbi të gjitha është ndryshim filozofie. Pse them është ndryshim filozofie? Deri tani kemi parë një bashkinë Durrës në 20 e sa vite, të cilat çfarë ka ndodhur? Të gjithë janë nën urdhrat e njëshit. Por këtu është keq kuptuar. Kryetari i bashkisë merrem në kryetar, pun do të dëgjohet të përzjedhur administrator qyteti. Kur mbi gjitha duhet kuptoj që pronar, ai nuk është pronar i qytetit. Pronar të qytetit janë qytetarët që e kanë mandatuar që kyti kthej shërbimet. Ato para që paguajnë taksat e të gjitha, të janë kthejnë në shërbime më të mira dhe në jetë më të mirë. Ky është problemi. Dhe kjo filozofi, çfarë ka ndodhur? Rama së bashku me pushtetarët lokal, me Dakun, po dhe me Sakun, që është bën të njëjtën gjë. Një filozofi ku njëshi i bën të gjitha, kur nuk pyetet, qytetarët nuk konsultohet asgjë, vendimet e rëndësishme të qytetit merren në tavolina kongres, siç ishte edhe rasti për Alabarin për portin e Durrësit. Po jo, do ta fitosh garën. Pa diskutim, po. Dhe kjo jo e thëmë tjesh për... Me gjithë zemër suksese, falenderit shumë, Ingrid Cara, kandidati i Partisë Demokratike për qytetin e jashtë zakon shumë të Durrësit, i cili edhe për ne të Tiranës ka qenë pikë referencë, ka qenë qyteti i fëmijës tonë, ka qenë qyteti ku kemi ëndëruar, kemi dashuruar, jemi rritur, jemi pjekur, jemi maturuar, jemi bërë më të mirë Durrësi, ka qenë kështu, gjithmonë.